Të dashur shikues, jemi rikthyer sërish bashkë pas një blloku publicitar, e një falënderim i posaçëm shkon për sponsorët tanë, ata janë Vala 4G dhe Golden Eagle. E tani çfarë ka ndodhur me Enca Haxhia, Ermal Fizullahu, Bleona Qeretin dhe komunitetin LGBT, i kuptojmë bashkë në vazhdim. Baby, I'm a sin, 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 sinner. Me got a Pas Call Me Goodness, Enca Haxhia sjell duet me Ermal Fejzullahun. Kjo është plotësisht e vërtetë. Këngëtarja dhe këngëtari nuk kanë bërë të ditur asnjë gjë, por këtë punë kanë media të zbulojnë të ashtu quajtura sekrete nga të afërm të palëve. Kënga ende është në fillim të realizimit, por që nuk do zgjas shumë e do jetë e pranishme në tregun muzikor para vitit 2016. E realizuar me klip, siç është thënë nga burimet, diçka e paparë deri më tani nga dyshja. Fjolla Morina e dashuruar vjen nga Parisi? Kjo nuk është e vërtetë. Këngëtarja para disa ditëve ishte përsëri pjesë e shkrimeve rozë. Kjo vetëm për faktin e fotografisë që postoi në rrjetin social Snapchat, e përqafuar nga një mashkull tek kulla e famshme e Eiffelit në Paris, ku edhe shprehet në mënyrën më romantike dashuria. Fjolla e shoqëruar nga djaloshi pati mbishkrimin Love. Realisht dashuria aty ka, por jo për ndonjë lidhje të re të mundshme të këngëtarës. Ajo ishte përqafuar nga djali i hallës së saj 23 vjeçar me të cilin udhëtoi nga Brukseli për një vizitë në Paris. Lesbikët dhe getë e Kosovës mbështeten nga estrada jonë. Kjo është më se e vërtetë. Java që kaloi mbylli aktivitetet e Diversity Week, apo e njohur si java që lobohet për komunitetin LGBT. Shumë yje kosovar e shqiptar janë në përkrahje të këtij komuniteti, këngëtar, aktor, model e prezantues. Nxorën video që përkrahin dashurinë që tek ne është tabu. Tani ndjekim ekskluzivisht disa video të yjeve tanë teksa japin mesazhet e tyre. Përshëndetje të gjithëve nga unë, Bleona. Unë përkrah dashurinë e sinqertë. Dueni njëri tjetrin ashtu siç e ndjeni, sepse ndjenjat kurrë nuk duhen paragjykuar. Tek e fundit, love always wins, baby. Përshëndetje, unë jam Gent Fatali edhe me dasht është arritje shpirtnore. Love wins. Përshëndetje, Kosovë. Nga ana ime, të duash është gjë e shtrenjtë. Asnjë dashuri nuk duhet të paragjykohet, prandaj çdo herë dashuria fiton.